Aktiviteti përmbylljes në javën për familjen kishte në fokus promovimin e shërbimit të kujdestarisë familjare. Ky shërbim ofron më shumë mundësi për mirëritje, zhvillim fizik, emocional dhe edukim për fëmijët pa kujdes prindëror, si dhe mbron të drejtën themelore të fëmijëve për të rritur në një ambient të sigurt dhe familjar. Në mbyllje të aktiviteteve të javës për familjen, u planifikua dhe aktiviteti për promovimin e shërbimit të kujdestarisë alternative. Si forma më mirë për paranalimin e institucionalizimit të fëmijëve apo deinstitucionalizimin e fëmijëve. Ky shërbim i fton gjithë të mendojnë për mënyrën më të mirë për të rritë dhe për të edukuar fëmijët. Rreth 150 rime biçikleta të markuara me logon dhe mesazhe për shërbimin e kujdestarisë familjare. Bashkoi për këtë kaos përfaqësues të shoqërisë civile nga gjimnazi 28 nëntori, nga shkolla Peter Mahinger, të rinë të qendrës rinore Arka si dhe punonjës të bashkisë, të cilët pedaluan në rrugët kryesore të qytetit për të promovuar dhe për të treguar mbështetjen për këtë kaos.